Një aksident I rënd ka ndodhur mbrëmjen e së dieles në Milot. Mësohet se dy automjete janë përplasur kokë me kokë me njëra tjetrën. Përplasja ka qenë aq e fortë, sa edhe dëmet në automjete shihen qartë. Paraprakisht, u raportua për tre persona të plagosur, të cilet janë dërguar më njëherë në spital për të marrë ndihmë në nevojshme mjekësore, ku dhe ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Në vendin e ngjarjes kanë shkuar edhe zjarfikset, si dhe policia, ku kjo e fundit, kanë nisur hetimet për zbardhjen e rrethanave të aksidentit. Nga informacionet paraprake, mësohet se shkaki këtij aksidenti të ketë qenë lagështira në rrugë, shpejtësia dhe ndërhyrja e parregullt e njërit prej automjeteve.